Përshëndetje, unë jam Klidatarin dhe sot të flasim për Huntingtonin. Çfarë është Huntingtoni? Huntingtoni është sëmundje e cila futet brenda sëmundjeve të grupit të sëmundjeve progresive neurodegenerative. Huntingtoni është sëmundje gjenetike, autosomale dominante, që do thotë nëse një nga prindrit e ka pas, mundësia më e madhe është të ketë një nga fëmijët. Është sindrom hiperkinetik hipotonik. Nëse mbani mend, kur folëm për Parkinsonin, thamë që Parkinsoni është sindrom hipokinetik hipertonik. Në rastin e Huntingtonit është sindromi kundër, që keni hiperkinez, do thotë keni rritje të lëvizshmërisë, hipotonik, ulje të tonusit muskular. Kjo në të vërtetë është në stadiet fillestare të sëmundjes. Simptomat janë simptoma trias, që do thotë kemi 3 simptoma kryesore që janë çrregullimet motorike, çrregullimet konjitive, çrregullimet emocionale. Të treja këto bashkohen bashkë me gjithë sëmundjen e Huntingtonit. Huntingtoni fillon simptomat e sëmundjes fillojnë një moshë goxha të re, 35 deri 50 vjeç, simptomat fillestare të sëmundjes dhe në moshën 50 vjeçare në vërtet pacienti ka simptomatologjia shumë e dukshme të tre grupeve. Nëse fillojmë me çrregullimet motorike ndahen në 2 komponentë. Janë lëvizjet e pavullnetshme të pacientit dhe janë lëvizjet abnormale të vullnetshme. Lëvizjet e pavullnetshme, lëvizja më e njohur është chorea, që vjen nga fjala e greqishtes së vjetër kërcim, dhe në vërtet këto duken lëvizje të shregullta dhe kontinuale që pacienti bën të pavullnetshme, thjesht vijnë automatikisht për arsye të dëmtimit të ganglioneve bazale dhe për arsye si e thamë që është sindrom hiperkinetik hipotonik. Domethënë keni lëvizshmëri më të madhe se sa duhet. Në këtë rast është e pavullnetshme. Te lëvizjet abnormale të vullnetshme më shumë gjasojnë si tics nervore. Mund të ketë lëvizje të syve të vullnetshme, mund të ketë disfagi, disartri, këto janë lëvizjet prapë janë abnormale, pa automatikisht krijohen nga trupi në formë të vullnetshme. Pacienti mund të fillojë të ketë lëvizje të pakoordinuara, rigiditet, të dukshme në stadie të vonshme, adiadohokinez, normalisht dhe probleme me ecje. Këto janë 2 komponentët kryesor të çrregullimit motorik. Natyra e simptomave normalisht ndryshon sipas progresivitetit të sëmundjes. Në fazat e para të sëmundjes, që është fillimi i sëmundjes, kemi probleme me koordinimin, probleme me ekuilibrin. Pacienti mund të rrëzohet më shpesh për arsye të lëvizjeve të pavullnetshme, mund të ketë tremor, mund të ketë tics nervor, dhe këto janë problemet fillestare. Më vonë fillon dhe avancon sëmundja dhe në stadin e mesëm sidomos dhe shoqërohet me chorea ose atetoza ose myoklonus, të themi më vonë se çfarë janë. Për ju, për dikë tjetër që nuk është në fushën mjekësore nuk ndryshon shumë. Për neve si fizioterapist ose mjek ka ndryshime të mëdha, sepse chorea janë lëvizje më të koordinuar, të pakoordinuara ndivë, të pavullnetshme, por në një formë duken si kërcim, kurse atetoza, myoklonus ndryshojnë dhe ticsi nervor. Në stadiet e treta, që është në stadiet përfundimtare të sëmundjes, mund të themi, pacienti bëhet totalisht akinetik, është e kundërta e choreas dhe ngjason me Parkinsonin. Pacienti bëhet rigid, akinetik dhe fillojnë kontrakturat artikulare. Këto janë stadiet e vonshme të sëmundjes dhe normalisht stadiet e vonshme të sëmundjes shkojnë me probleme të përtypjes, të disfagisë, dhe këto normalisht çojnë deri në vdekje sepse pacienti nuk është i aftë të ushqehet kryesisht. Lëvizjet e pavullnetshme mund të jenë këto janë disa nga lëvizjet e pavullnetshme që janë pjesë e choreas. E para është atetoza, që janë lëvizje të ngadalta dhe kontinuale dhe mund të shikoni duart e pacientit të lëvizjen në formë të ngadaltë dhe kontinuale, të pakuptueshme, mund ta keni dhe në trupin, që të shkojnë para mbrapa, ekstension, fleksion. Mund të keni myoklonus, që do thotë në një grup muskujsh keni klonus të pavullnetshëm, aktivizohen grupi muskujve dhe kontraktojnë dhe lirohen, po në të njëjtin grup muskujsh. Mund të ketë tik nervor, për shembull lëvizje të çrregullta të mbyllje të një syri, ndonjëherë mund të jetë tiku nervor në formë që të nxjerrë një zë të caktuar nga goja ose të ngrejsh supin gjithkohës, ky është tik nervor. Mund të jenë stereotipet të ndryshme, që mund të jenë si lëvizje të koordinuara të përsëritura të gjithkohës. Këto nuk ndahen a janë tek ekstremitetet apo janë tek trupi. Mund të jenë çfarëdo lloj zone të trupit. Dhe akathisia është pamundësia për të qëndruar ulur. Shkoni pacienti ulet dhe pastaj çohet. Mundohet të ulet dhe trupi nuk e lejon dhe çohet prapë. Këto janë lëvizje të pavullnetshme. Këto janë tipike të Huntingtonit dhe normalisht këto krijojnë lodhje shumë të madhe për pacientin, sepse ai i bën në formë të pavullnetshme dhe muskujt automatikisht fillojnë lodhen dhe ai psikologjikisht lodhet. Pastaj nëse shkojmë te çrregullimet konjitive, simptomat e çrregullimeve konjitive te pacientët me Huntingtonin fillojnë gjasojnë me pacientët me Alzheimerin.
Mund të shikoni që pacienti fillon të ketë probleme me shpejtësinë konjitive, probleme me vëmendjen, probleme me përqendrimin, mund të ketë probleme në vendimarrje, mund të ketë probleme me afazin dhe agnozin, pacienti fillon nuk njeh objekte, nuk di t'i përdori, mund të ketë probleme me të folurin. Mund të ketë dhe disartri, po afazia është më e shpejtë sepse varet ku është dhe ndëndimi. Mund të ketë deficit në memorie dhe në gjykim të pacientit. Dhe çrregullimi i fundit është çrregullimi emocional, i cili e kuptoni dhe nga mënyra na çfarë thamë përpara që pse ndodh çrregullimi emocional, për arsye të lëvizjeve të tepërta, të pavullnetshme, të pakontrolluara, pacienti nuk është i aftë ta kontrollojë fizikun e vet, atëherë fillon një farë mënyre dhe çrregullimet emocionale, që mund të jetë depresioni, instabiliteti emocional, pacienti ka instabilitet të humorit, derisa shkojmë deri në pjesën e apatisë. Pacienti bëhet totalisht apatik, sidomos në stadiet e vonshme të semundjes. Normalisht që mund të shoqërohet dhe me agresivitet. Në aspektin e fizioterapisëve, ku duhet të përqendrojnë? Ne kemi ndarë në 3 faza. Në fazat fillestare të semundjes, ku kemi fillesat e semundjes, ose pacienti realisht e di që e ka sindromën semundjen e Huntingtonit, po fillimi nuk ka filluar akoma simptomat kryesore. Në fazën e mesme të semundjes, që pacienti i ka të gjitha simptomat, por është në gjendje vetë të eci, të dali, nuk ka nevojë për kujdestar 24 orë, edhe pse ka kujdestar. Në fazat e vonshme të semundjes që ka kujdestar 24 orë ose dhe një infermier i cili e ndihmon. Kështu në fazat fillestare të semundjes, në të vërtetë neve mësojmë pacientin se si të ruajë energjinë e vet, që do thotë që mos të lodhet tepër. Çfarë ushtrimesh duhet të bëjë deri në nivelin që duhet i bëjë, që ai mos të krijojë lodhje të trupit vet dhe të fillojnë të duken simptomat. Fokusohemi shumë te ushtrimet aerobike, si ecja, bicikleta, fokusohemi te ushtrimet e stretching që të parandaloni kontraktimin e rigiditetit, ushtrime forcuese për muskujt që janë të rëndësishëm në qëndrimin në posturë dhe ushtrime ekuilibri që të parandaloni rrëzimet e pacientit. Të gjitha këto bëhen në fazën fillestare. Në fazën e mesme, sepse këtu fillon përkeqësohet ekuilibri, pacienti mund të rrëzohet më shpesh ose ka nevojë për ndihmësta. Këtu fokusoheni shumë te ekuilibri, qëndrimi dhe te ecja. Këtu mund të filloni të mësoni pacientin ose një kujdestarin e vet si të përdori deambulatorin, pin, patericat, bastunin, çfarë ka nevojë pacienti, çfarë mjet ndihmëse ka nevojë, si të ecë me atë mjetin, si të çohet, si të transferohet, të gjitha këto. Dhe normalisht këtu mund të ndihmoni në rregullimin e shtëpisë në formë të tillë që pacienti mos të ketë objekte që mund të rrëzohet ose të vritet. Këtë në të vërtetë e bën shumë mirë ergoterapistët ose terapistët okupacional, por në rastin që nuk keni një ergoterapist ose terapist okupacional, atëherë mund ta bëni ju si fizioterapist duke vajtur te shtëpia e pacientit dhe duke ndihmuar çfarë objektesh mund të largojë nga ambienti që ai të ketë hapësirë dhe nëse rrëzohet mos të dëmtohet. Kjo është pjesa më e rëndësishme. Dhe te faza e rëndë të semundjes konceptohet që pacienti ka një kujdestar i cili e shoqëron atë pothuajse 24 orë, ndihmon, kështu që në këto raste realisht ju ndihmoni ose trajnoni kujdestarin se si të bëj ushtrime me pacientin që mos të ndodhin kontrakturat muskulare, ose mund t'i bëni dhe ju me pacientin. Këtu është më shumë terapia pasive, mobilizimet pasive të artikulacion, sepse fillon ai rigiditeti i madh, hipertonia dhe fillojnë kontrakturat. Kështu që në këtë rast e bëni ushtrim për parandalimin e kontrakturave, mund të bëni ushtrime të frymarrjes kryesisht që të parandaloni ndonjë emboli, se pacienti mund të jetë më tepër i shtrirë në krevat se sa në të vërtetë jetë aktiv ose kështu që për shembull në këtë rast do bëni ushtrime pasive, ushtrime frymkëmbimi, ushtrime respiratore dhe mund të trajnoni kujdestarë se si t'i bëjnë këto ushtrime dhe orët e tjera që juve nuk jeni aty. Dhe normalisht pajisja e pacientit me karige me rrota dhe juve aty e mësoni pacientin ose kujdestarën ose vetë pacientin si transferohet nga karigja në tualet, nga tualeti në karigja në krevat e të tjera. Kështu që në këtë fazën e rëndë juve realisht më shumë fokusoni në trajnimin e kujdestarit për të pacientit sesa vetë pacientit, sepse pacienti nuk është i aftë për veten e vet. Kështu që me këtë e mbyllim leksionin e Huntingtonit. Pak a shumë e shikoni që Huntingtoni me Alzheimerin kanë të njëjtën, nëse shkojmë tek leksioni e Alzheimerit, kanë të njëjtën bazë trajtimi si fizioterapist, sepse të gjitha sëmundjet neurodegenerative kanë të njëjtin koncept trajtimi. Kështu që me këtë slajd e mbyllim leksionin për sot. Ju falenderoj shumë për vëmendjen.